Humb, jeten biznesmeni shqiptar, ishte themelues I kompanisë së njohur. Biznesmeni I fuqishëm Ismet Hajdari ka ndërruar jetë. Hajdari ishte ndër themeluesit e kompanisë Ananas Impex. Lajmin e ka bërë të ditur kompania përmes një postimi në Facebook. Me dhimbje dhe pikëllim të thellë, njoftojnë familjarët, miqt, bashkëpunëtorët dhe të gjithë dashamirësit e familjes sonë se ka ndërruar jetë më I dashur I ynë, njëri nga themeluesit e kompanisë sonë, Ismet Ali Hajdari. Babai dhe vëllau ynë gëzoi respekt dhe dashuri nga të gjithë qytetarët edhe më gjërë, falmirësisë dhe urtësisë që kishte gjithmonë. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.